Riaktivizohen vatrat e zjarrit që përfshin pyllin e qardhakut duke sjellë edhe njëherë domosdoshmërinë e ndërhyrjes nga ana e forcave zjarfikse. Edhe pse u izolua dhe u mbajt nën kontroll prej ditësh, duket se era ka favorizuar riaktivizimin e flakëve. Burime pranë forcave zjarfikse të Bashkisë së Devollit bëjnë me dije se mes ditën e sotme janë sinjalizuar për riaktivizimin e vatrave të zjarrit. Bëhet fjalë për një prej vatrave më problematike në këtë zonë, që edhe për shkak të terrenit të thyer e bën shumë të vështirë ndërhyrjen. Të njëjtat burime bëjnë me dije se në vend janë nisur rreth 20 forca të shërbimit zjarfikës së Bashkisë Devoll, që do të merren me izolimin e flakëve për të shmangur për hapjen e tyre të mëtejshme. Nga sa bëhet e ditur ditën e mërkurë, zjarri ishte izoluar dhe po punohej për shuarjen e tij, por rikthimi i erës ka favorizuar riaktivizimin e vatrave. Ajo çka e bën më të vështirë ndërhyrjen në këtë zonë është largësia, që ka zona ku ka rënë zjarri dhe terreni thyer malor. Kujtojmë se në zonën e Çardhakut zjarri u shfaq mbrëmjen e SHN-s, teksa burimet raportojnë se kemi të bëjmë për një zjarrvënie të qëllimshme. Duke ju referuar të njëjtave burime, dyshohet se shkak i zjarrit janë bërë refugjatët që vinë nga lindja e mesme, të cilët kanë hapur në këtë zonë një shteg të rikalimi nga Greqia në drejtim të Shqipërisë.